Në 10 vitet e ardhshme, vendi ynë synon që të modernizoj forcat armatosura për t'ju përgjigjur sfidave të reja të sigurisë. Sipas strategjisë ushtarake të publikuar së fundmi, fokusi kryesor do të jetë modernizimi i sistemeve të mbrojtjes kundër dronëve, mbrojtjes ajrore me sisteme me rreze të shkurtër veprimi dhe sistemeve të mbrojtjes me rreze të mesme veprimi. Madje projekti parashikon të zhvillohen edhe platformat e lëshimit të raketave me një rreze të largët veprimi. Shqipëria do të vijë të sigurojë helikopter shumë përdorimësh, qoftë në mbrojtjen civile apo edhe për veprime ushtarake. Risia në këtë rast është parashikimi për të bler avion luftarak. Pas heqjes nga përdorimi të MiG dhe modeleve të tjera të para vitit 1990, kjo është hera e parë që ushtria shqiptare synon plotësimin pas sigurimit të droneve dhe helikopterve. Mbrojtja detare po ashtu do të shtohet me një anije të nivelit të mesëm dhe një anije luftarake. Mbrojtja toksore parashikon të ketë në dispozicion autoblinda qoftë në përdorim në betejë apo edhe në lëvizje. Armatimet e lehta do të vazhdojnë të sigurohen për batalionet në Shqipëri. Gjithashtu, edhe pas kërkesës së Ukrainës dhe vendosjes për aleancë me NATO-n si prioritet, vendi do të rrisë prodhimin e armëve të lehta dhe municioneve.